shkruan Turkmen Terzi, marrë nga Turkish Minute. Javën e kaluar tërmete me magnitud 7.8 dhe 7.6 ball dhe një seri 5 goditje të rënda goditën provincën jugore turke të Karamanmarash, duke shkaktuar shkatrime të mëdha në provincat në juglindje të vendit. Pas tërmeteve në Turqi në vitin 99, presidenti Recep Tayyip Erdogan tha se shteti turk ishte shembur sepse nuk arriti të ndihmonte viktimat e tërmetit. Të herë, tërmeti në Karamanmarash ka ekspozuar sundimin 20 vjeçar të Erdoganit të korrupsionit dhe shkatrimit të mëvonshëm, pasi sektori i ndërtimit është në qendër të modelit të rritjes ekonomike të Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, AKP, në pushtet. Erdogan tani duket i pambrojtur, pasi sundimi i një njeriu ka rezultuar i paaft arri miliona viktima të katastrofës. Sipas shifrave zyrtare, më shumë se 38.000 njerëz kanë vdekur deri më tani, mbi 80.000 janë plagosur dhe rreth 25.000 ndërtesa në 11 provinca janë shembur ose dëmtuar rënd. Megjithatë, ka të ngjarë që numri aktual i vdekjeve të jetë shumë i lartë se shifra zyrtare. Përveç Karamanmarashit, tërmeti dhe pasgoditjet shkatruan edhe provincat Adana, Gaziantep, Hatay, Malatya, Kilis, Osmanie, Diyarbakir, Şanlıurfa dhe Adıyaman. Bazuar në të dhënat zyrtare mbi numrin e ndërtesave të shembura, geofizikani Dr. Ofgun Ahmet Erçan vlerësoi më 14 shkurt se rreth 150.000 njerëz mund të jenë ende në rënoja. Presidenti Erdogan tha se tërmeti i javës së kaluar ishte 3 herë më i fuqishëm se tërmeti i Marmaras i vitit 99, i cili mori gati 20.000 jetë. Në atë kohë, Erdogan, si një politikan i ndaluar i Partisë së Mirëqenies, kritikoi ashpër qeverinë e koalicionit atërshëm, duke thënë se ata që ishin në pushtet kishin humbur çdo ndjenjë turpi në lidhje me përgjegjësinë e tyre për numrin e lartë të vdekjeve. Për ndërtesat e shkatruara, ai fajsoi qeverinë duke thënë se studimet e dështuara të tokës, si dhe praktikat korruptive, luajnë një rol në shkatrim. Krerët e opozitës turke, gazetarët dhe ekspertët e shquar tani më kritikojnë me ironi Erdoganin për të njëjtën gjë. Është e qartë se AKP nuk ka nxjerr asnjë mësim nga tërmeti i vitit 99 dhe fatkeqësitë e fundit. Gati 20 milion njerëz u prekën nga tërmetet e javës së kaluar. Miliona viktima u lutën autoriteteve turke për ndihmë urgjente. Ekipet e kërkim shpëtimit nga Agjencia e Menaxhimit të Fatkeqësive dhe Emergjencave të Turqisë, AFAD, nuk arritën në zonat e goditura nga fatkeqësi deri të mërkurën e kaluar, dy ditë pasi goditën tërmetet. Familjet shprehën zemërimin në rrjetet sociale se familjarët e tyre ishin bllokuar në rënoja dhe se askush nuk erdhi për t'i shpëtuar. Shumë njerëz në zonën e tërmetit fajsuan qeverinë për përpjekjet e pamjaftueshme të ndihmës, duke thënë se nuk kishin marrë ushqim, batanie, tenda apo ilaçe për gati 48 orë gjatë motit të ftohtë. Shumë viktima thonë në rrjetet sociale se ende nuk kanë marrë tenda, ngroja apo sende të tjera të nevojshme. Viktimat janë ankuar se nuk ka mjaftueshëm tualete portative dhe dushe, dhe se mungesa e ujit po çon në një mjedis gjithnjë më jo sanitar. Ekspertja e shquar turke e sëmundjeve infektive, profesore doktore Esin Davutoglu Şenol, paralajmëroi se nevojitet urgjentisht një koordinim më i mirë në zonat e katastrofës. Ajo theksoi se duhet forcohen masat higjienike, përndryshe sëmundjet epidemike si kolera dhe dizenteria mund të shfaqen së shpejti në rajon në zona me infrastrukturë të shkatruar, si dhe COVID-19 e infeksionet të tjera virale. Kreu i Partisë Popullore Republikane të opozitës kryesore të Turqisë, Kemal Kılıçdaroğlu, e akuzoi Erdoganin për paaftësi gjatë sundimit të tij 20 vjeçar, veçanërisht në trajtimin e fatkeqësive të mëdha si pandemia COVID-19, kolapsi ekonomik, zjarret e pyjeve dhe tani tërmeti i Karamanmarash. Kılıçdaroğlu kritikoi Erdoganin për dhënien e lejeve për ndërtime nën standarde, sipas të ashtu quajturës amnisti ndërtimore, e cila u prezantua para zgjedhjeve presidenciale të vitit 2018. Ligji i vitit 2018 lejoi qeverinë e AKP-s të legalizojë në mënyrë retroaktive ndërtimet informale dhe të lejojë kontraktorët të shtojnë katë shtesë në ndërtesa. Erdogan mund të shihet qartë duke u përpjekur të mbrohet, pasi video tregojnë se ai inkurajoi kontraktorët të anashkalojnë rregullorët për tërmetet. Ne kemi zgjidhur problemin e 124.156 qytetarëve të Marashit me një amnisti ndërtimi, tha Erdogan në Karamanmarash përpara zgjedhjeve lokale të Turqisë në mars 2019. Në një tjetër ngjarje të fushatës në provincën turke të Hatay, e cila u rrafshua javën e kaluar, Erdogan tha: "Ne kemi zgjidhur problemet e 205.000 qytetarëve të Hatayt me amnistinë e ndërtimit." Ai përmendi gjithashtu amnistinë e ndërtimit si një sukses të qeverisë në fjalimin e tij në Gaziantep përpara zgjedhjeve. AKP-ja e Erdoganit ka lëshuar gjithsej 3.152.000 leje ndërtimi sipas amnistisë së diskutueshme të ndërtimit. Gazetari turk Can Dündar, i cili jeton në mërgim në Gjermani, komentoi në një video mesazh se Erdogan erdhi në pushtet pas tërmetit të vitit 1999, ku qeveria e koalicionit të atërshëm
humbi mbështetjen pas shkatrimit dhe tani është veti zhvendosur nga tërmeti i fundit në Karamanmarash. Qeveria Erdoganit është kritikuar ashpër për pengimin e partive opozitare dhe organizatave jo qeveritare që të kontaktojnë viktimat e tërmetit. Aleati Erdoganit, kreu i partisë Lëvizja Nacionaliste, MHP, Devlet Bahçeli dhe ministri i brendshëm turk Süleyman Soylu kërcënuan Ashbap, një organizatë bamirëse e themeluar nga ylli i famshëm i rrokut Haluk Levent. Bahçeli u bëri thirrje njerëzve që në vend të kësaj të dhurojnë për afatin shtetror, duke thënë: "Këta mashtrues nuk duhet të shfaqen në televizion." Turqia gjithashtu nuk i ka lejuar mjekët pa kufi të ofrojnë ndihmë organizatës që dha çmimin Nobel për paqe në vitin 99 për punën e saj me popullatat në rrezik, por sipas raporteve të mediave, MSF-s ju desh të përfundonte aktivitetet e saj në Turqi në vitin 2016 për shkak të opresionit të qeverisë mbi aktivitetet e saj të ndihmës. Ankaraja udhi poshtë gjithashtu ofertat e ndihmës nga grekët qipriot. Ekipet e shpëtimit austriake, gjermane dhe izraelite pezulluan operacionet e kërkimit për shkak të shqetësimeve të sigurisë dhe ekipet spanjolle e slovake të kërkim shpëtimit u larguan nga Turqia pasi qeveria lejoi përdorimin e pajisjeve të ndërtimit për të hequr mbeturinat në zonat e prekura nga tërmeti, duke thënë se masa nënkupton rrezikimin e jetëve e shumë njerëzve. Erdogan deri më tani ka arritur të shfrytëzojë çdo krizë ose të përdor mediat e kontrolluara nga qeveria për të ambuluar atë dhe për të larguar vëmendjen nga ajo, por ky tërmet është dëshmuar shumë shkatrues për AKP-n për t'i mbajtur nën kontroll. Sipas organizatës jo qeveritare ekonomike Turkonfed, dëmi nga tërmeti i fundit llogaritet në 84.1 miliard dollar. Miliona njerëz janë të zemëruar që qeveria Erdogan shpenzoi 37 miliard dollar të ardhurë nga ashtu quajtura taksa e tërmetit për të ndërtuar rrugë dhe ura. Erdogan planifikon të shtyë zgjedhjet e planifikuara për në qershor, por qëndrimi në pushtet do të ishte edhe më katastrofik për të, duke patur parasysh atmosferën aktuale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.